Minut, le rrugë letrave është shqipe, kresti, si botuesi ti, në pra kratë Ismail Kadares. veç të merë, Ndërkohë shojmë veçës, dhe presidentin e partisë Liris, veç Ilir Meta, troku i sa po ka telpis, mbritur në teatrin e operës dhe baletit, datën për të dy kryer e homazhe bush, në kokën nderim të Ismail as Kadares. qek dhe. Mirë, shkojmë, Një ka kriz në përfunduar kuvend, homazhet ish kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, ndjekemi prononcim të tij për mediat. Gjitha kombit shqiptar, si që ka shërbyer për gjatë gjithë kohës e krimtarisë ti dhe me veprën e ti, e cila mbetet e pavdekshme. I shërben sepse Ismail Kadare është ngjitur në panteonin e përjetësisë si njeriu që në kohën më të vështirë për kombit shqiptar i kujtoi rreth parë bashkombazve dhe më pas gjithë botës, në veçanti botës perëndimore, se ne jemi një ndër kombet e identitetit evropian dhe e formimit identitetit evropian. Dhe kjo në një kohë kur u bë çdo përpjekje për të fshirë, zhdukur dhe shkatruar në mënyrë më barbare lidhjen e shqiptarëve me habitatin e tyre natyror, kulturor, që është Europa, është perëndimi. Së dyti, sepse gjatë kohës diktaturës, ai u shndrua pa pikë dyshimi psikoanalistin e kolektivit të shqiptarëve dhe në disektusin më të talentuar të instrumenteve të diktaturës. Dhe streti, sepse shumë prej mekanizmave të diktaturës, për fatkeq, vazhdojnë të mbijetojnë shembjes diktaturës, si që është deformimi i karakterit nga pushteti, si që është yshtja meskinitetit njërzor nga pushteti për të luftuar të mirën, të denjën, të bukurën, dhe në këtë kuptim, do të thoja, kisha një mesazh, veçanti për të rinjtë, për të gjithë të rinjtë, gjimnazistët, studentët, rinin shqiptare, pikrisht duke marrë shkak nga kjo ngjarje kombëtare, është ndarja nga jeta shkrimtarit tonë të madh, që të përpiqen të lexojnë qoftë një poezi apo një roman të Ismail Kadares, sepse do t'i shndroj përgjithmonë dhe do t'i bëjt kuptojnë edhe më shumë vlerën e tyre si shqiptar dhe vlerën e tyre si individ në këtë botë të madhe të komplikuar. Faleminderit.